Dënova që ku se kërë mësomës, mi se po takojme, unë jam Alaudin Amitin, dërsa ju jeni me emisionin NIN. Ndryshe si qeni mësu me pa emisionin NIN në studion e saj kësa rade, kemi pas një arsye shumë të mirë dhe të fort për të ikë nga studiot eftofta të Klan Kosovës të momente për të ardhë në një vend interesant në Berlin, por për të takuar edhe një personaj i cili, apo e cila në këtë rast, është një nga personazhet më të përfullre jo në botën e industrisë muzikore në Kosovë, po gjithandej në Evropë për suksesin, famën që ka arrit dhe që po korë një pas një me hitet e saja të cilat nuk po kanë të ndalur. Sonte në një intervist, ekskluzive mund të themi këtu në ndrimin e natës, e kemi Loredana, mirëmbrëma Loredana, edhe mirë se po takohemi. Më në fund. Më në fund, knacimet pas këtu në këtë studio apo në këtë zyre tëndën ku po gjindemi në Berlin. Qështje? Mirë, shëqër zotit. 2020 ka fillur dhe 2019 ka qenë një vetë shumë interesant për ty. Nëse flasim si një përmbledhe të vitit 2019, ke pas një kulm profesionalisht, por edhe personalisht ke pas sfida gjatë gjithë vitit. Po nisi me një postim të cilën e ke bo për herë të fundit në muajin dhjetor me urimin e vajzës tonde ku na ke emocionu të gjithve. E ke tregu se sa është nështa vështirë të jesh një ftyrë publike, të jesh një nën, të jesh një grua, një femër e suksesshme në industri muzikore të ashtemi evropiane. Si për ndihesh ti krejt kur po këthesh mrapa me këqyrë vitin 2019 si Loredana? Të shkesht e me nuk shumë shkruun pëtë. Jo. Normalisht që jetë nuk shkon gjithmonë me vetëm me senet mira, të më tonë që shtot të ikna pas sfida shumë të trona që nuk kanë pas të bëjme tash me pare ose me probleme që më nëshmi zhjith, po babi më kanë drujet, të më tonë mamin e këmë pas me kancer e kanë përbalu shi që zotit, kanë pas edhe disa gjera tjera që nuk duft ndoshta me ndodh, edhe që nuk jën kam plan për me ndodh. Po, apet si apet ka përmendoj që më ka linë qika 2018, do më tonë gati për 2019, ka qenë për mu apet viti ma i mirë që ka egzistu të risat. Edhe më mërmene që gjithë shka që qatë do që ndodh, ka me qenë apet e mirë që e kom qiken. Do më tonë, unë nëse më pyjtë mu të ashtë te qyshki qenë emocionalisht ose qyshki qenë komplet krejt vitin mirë, gjithmonë mirë. Këm pas pak normal që shkam për të poshtë. Lohat, ja. Yes, up and downs, amo ma të lidhe jënë gonë se sa nështë që më kishë ndohet problemi para një vjetë edhe se kisha pas shikën, do më thonë qika o konë gjithmonë arsia që që të kaja forcë, do më thonë hana është forca e Loredanës ta shqetutje prej lindjës saj? Po, është... që shpo të thonë bashkë e saktë, që do që ndodhë, nëse di që ajo është mirë, është okej. Kur po flasim për forcen edhe vullnetin e punës, profesionalisht 2019 ka qenë vetëm ngritje e sipër. Shumë kongë, shumë sukseset e një pas njëshme, po i shojmë këtu edhe plakat e artat teme. A jenë to, kështu mundën më uqujtë? Të cilat i ki vendi i parë në kangën me merën. Gjithë këtë sukses jote, a ka qeni andër e jotja fëminore, si Loredan? Normalisht që gjithë mone ku menu paka shumë me i ka muzika, po nuk e ku më posë bashkë 100% menimin që okej, une vetë ku me qenë, ku me bo muzikë, po me shumë që vetëm që e ku më posë qepë muzikën, e ku ngu non-stop muzikë, për deri se ta nga ka orë momenti që okej, po e provojna dhe ka shku mirë. A ke pas hezitim me i hykë saj pune, tu e dit tregu nështë ta që është pak i ashpër, sa ke qeni përgaditë në ti si Loredanë? Nuk e kun pas edhe atë shumë fështirë, se para se ma orë dhone në tregu në Gjermua nuk ka pas shumë femna, dhe me thone e kun pas pak ma letë.
nuk më ka marrë mendja që bëhet kaq e madhe. E kam prit që okay, kam u prit prej më shumë njerëzve se sa e menoj unë. Mm-hmm. Amo bash që ndodh që është sakt, nuk më ka marrë mendja edhe që thash për mua kanë shumë alet, s'ka pas femna në atë kohë. Ka pas, po nuk e kanë pas atë reputacionin edhe famën, po, për me thonë që tash e një ato unë. Ti je bëj famshme një farë forme në rrjetet sociale me postime tua që e ke bëj. Qysh para se me u marrë me muzikë? Qysh para se me ndoshta me di tjerë që e ki andër muzikën? A ka qenë kjo një indikacion edhe një mac i suksesit që okej, okay, nëse unë me valzime kom arrit një loj statuti në social media, kom e pas për krahen edhe tjerëve kur merren me muzikë? Nuk do me... Ka pas me qenë edhe mundësia që kanë thonë hej, ati shka mami leje vetëm me valzim se në muzikë si pas ke dy lidhje. Ka qenë tute që mundet me ndodhë që okej, okay, që ta njerë që i kam, që po më jopin support për shkak vetëm pak valzimi që nuk mundesh me qua as valzim se veç dur që i këmë livri pak. Po, ka mujt rëziki me qenë që kanë mujt me tonë okej, okay, s'po na pëlqen. Amo, rëziki s'ka qenë, kështë që kena kalu shumë mirë, ne kanë pritë shumë mirë. Dhe jenë të vazhdu. Ndërkohë, vitin 2019, me qënë zbo, jemi të vitin 2019, i e shpallë personin më i kërkum në Google Zvicër, të me thonë, je nga personat më të famshëm, si të bënë mundi i ketë kjo famë, ta sa e meti me konë për toke, gjatë gjithë kësaj periude edhe këti tranzicionit të Loredanës? Unë para se me, do më tonë para se me janis me muzik, me muzin jena kanë me një situatë që kena thënë okej, okay, unë jam gati me bo fëmi, ajo është gati me bo fëmi, ta është seher që shkoj në shpinë, është ta kore ose që kur majna i koncertë në mazë që du këtë vetja pak ma shumë se që je, se ta është unë po të flasë me sinceritet, po të regoj që ka njerë ty puna, automatikisht në alë pa e minun që okej, okay, stopet i të pru pak, po momentin kur shkojnë qpe, e shoqë që i kënë temë edhe ajo asë nuk e ti nga bëj muzikë, që shumë vjetë biznisi, do më tonë ajo dy lidhe nuk i ka, donë me sinceritet më të modën që egziston, më që të për tukë, do më tonë, pri që e kom qiken, si do mos qika është ashtuja që i shola do zote gjithmonë, jam tash ai ti këngëtora si unë kam qenë kam me ty sy me sy, si jam asma nalt, asma poshtë, pse kam nashta sukses më shumë se ai ose ai. Nuk është arsye për mua për me thonë tash ti, okay, unë do të më çu më të nalt edhe me po botën më ndryshe se ti. Në momentin që e ke kuptu edhe i ke fitu zemrat e adhuruesve me muzikë në anën tjetër, po besoj shumë njerëz të afër që i ke pas, ose janë afru edhe më shumë, ose janë largu me anën tjetër. Gjithmonë qenurit ftyrë publik ose celebrity i ka dy anë të medaljes. A ke hup njerëz gjatë ti procesi, gjatë saj periude? Njerëz të cilë ti ke njohur më pari ke pas, ndoshta në shoqërit ngusht, të rreth ngusht, po me kalimin e kohës, me angazhimin tënë, me rritën tonë dhe profesionale, njerës tjerë, ndërsta e janë largu për arsye ndryshme? Jo, rreci jam ka qenë gjithmonë pak ma i vogël, se nështë a rreci dikuj artisti që bën muzikë, unë gjithmonë jam mundu me mojtë rrecin sa ma të vogël, të me thonë rreci jam, është sidomos familja jam, që mas shumë t'i hi e dalë, unë i kom shtatë vlazën, dy motra, që edhe nëse jam fri, s'kom ku për shoqni, shoqni taman nuk kam shoqni, kam unë me shoqëni e kom pas gjithë mua pak ma problem se nuk e kom pas kohën, po edhe kohën që e kam, jo me familje, po shoqënia jam është biznesi jam, do më tonë është menageri jam, është asistente jam, është babysitter jam, këto i kam bashkëtamon shoqë edhe shok që edhe në sanë privatësi që mëna mi full bashkë edhe që i besoj. Amo që kena largu njerës, jo. Asa të vetë? Ja. E përmendë që jeni një familje ko gjë e madhe. Si ka qenë Loredana e vogël? Si ka qenë familia jote?
mesin e 7-9 fëmijë. Nën fëmijë që ne. A ka qenë ajo lufta për me dalë me shkëlqy dikush prej juve ma shumë edhe për me uni zoni? Jo, unë e këmë pas, unë këmë knash me të kallë zuta, bashkëta më ndrejtë, kom që me halojë me vogla, se herë që këmë që... Sugarica? Po, edhe i këmë pas raporte gjithë më mirë me babin, edhe më nërën të hame, do me thonë, arë shënë shpre, ka orë ljuri, të ashtë me vogla, kjo ka nevoj me shumë për njëve, vlaznia kanë qenë gjithë mund këto, do me thonë, kanë qenë këto të kanë dhonë pare, kishë këmë këpletisha sa dusht, nuk ju më rritë, me një mënyrë që të ashtë si këmë pas kushtet, se shumica kanë orë underground, kanë orë për një pjeset që s'kanë pas, po të onë nuk ka ndryshu shumë, senet, për shumë të paret, ose tishat, makinat, kreti këna posë edhe me eret, që ka ndryshu është, e respekti është me i matë të është, se edhe e din që jam e angazhu me shumë, nuk jam ka 2-3 javë në shpi, nona të apë më bukën goti, Ushime të matë preferu me vinë përgatitë të kejtë. Kështë i thëmë, në lave të me të majtë, se të imi që intereski, pare. Ta shumë se, e disha që unë për para këmë një pare, ta shpo vinë të unë për një pare, më shumë që si e marë më një pare, unë me e vogla. Cila është kanë nga e nonës e preferu me e jute? Romeo e Julia. Romeo e Julia? E nonës përshë. Po, ndërsa përkthejemi pak të një pjesë nështë ma edhe shumë të humbja e babit e tregove që ke qenë shumë ma e vogla dhe ke qenë shumë e lidhun me babin. Sot ka ndiku ty emocionalisht humbja e babit si Loredan, si person? Normalisht në fillim mërzitesh, nuk e kupton, menon që okej, kujna të jetu, e kini njëri që të ka mojtë prend, të ka do në bukë më orë, të ka mësu me jetë, ka po gjithë shka për ty, ka po në 24 orë për ty, për me mujtë me ta mundësu jetën që e ki qefë ti, edhe në fond nuk e ki ma. Do me thonë edhe babi nuk ka qenë i smut me herët, po në ka orët shumë e shumë si papritë, e reale që më rëzit edhe përshkak që e këmë din qiken, do me thonë qiken e këmë posë 5 mush që s'ka mund me përjetu qiken me folë ose me hec. Se këmë prit që ka më ndryshu, a më ka ndryshu për të mirë. Se unë se që ka më ndryshu për keqë se më më rëzia ja ki më rohë shumë depresion, ose nështë ka më të bërë shumë mirë. Mu veç vdekja babit unë ka ndru për mirë, për shkak që e këmë kuptu që ku jetës nuk i dijet, sot dijet një sërsie, të është në gjithë mund e thome i fjallin, sot dijet një sërsie dhe se këna, nuk e këna realizu kur. Jo, onë e petë po të kalëzoj që, drejt po të kalëzoj që, onë e këmë thonë, hej, ati shkak në që sot dijet një sërsie, a më di qysh absurde, zësha, kur më ka ndodhë rasi që më ka vdik babi, këmë thonë, shit. That's happened, për i me po mëjshë, sot i një sërsi. Si që i ka me a vogël, ti me siguri ke pas edhe debate me babin, ke pas këndërshtime, e ke thonë fjallin tonë dhe tash, kër nëllës edhe i gutan, ndështë ta këshila që në një moment edhe kër i ri pavarësisht, nuk i kuptan këshila të prindve, ose duken pak si të pa kuptim ta një farforme që s'kanë sens. Tash, me që se dhe vetje je bonon, a ka ndë një filozofi tjetës të cilën kime majt me vetit gjatë gjithë kohës e që e ki si kujtim prej babit? Babi, normalisht që këna posë debate shumë në loja, edhe sidomos për fe, për politikë, ma babi që shko qep, krejtë më duket babat, veç për qëto sene foli, si të mas babat shqiptarve, veç më përlo. Amo, ka qenë shumë interesant se për 10 fëmive, unë i këmë posë raportit mas mirë i me ta, edhe mas shumë të i këmë kuptu, gjithmonë, edhe pse, do shte ka thonë një mënyrë, me za pak matë ngritur edhe matë naltë, edhe u mënu, diqysh me zartë me ta sfegu, unë i këmë kuptu. Se karakteri jem ka qenë gjithë ma shumë i përbashku me babin tem, se sa me qiken, e se sa me nonën. Së më kujtohen shumë fjallë, për deri sa më kujtohet që më ka thonë gjithë mund,
para se me vdek këqyre qiken, është tani ma e vlefshëm, nuk të vinë muzika, nuk të vinë parja, nuk të vinë kur gja, kur qika nuk është mirë. Këshilla e këti ju konë momentet e fundit para se me vdek që më ka thonë, unë jam shumë okej me ty, me mu jesh shumë paqët, po vetëm që ma jep ta manë fjallin që ki mu kujdes për qiken tonë edhe që nuk ka kur gja ma të madhe edhe është bota ma e madhe për ty është qika. Kam rime shiju suksesin tënë, me pas suksesin tënë, po besoj që u bo shumë krenar me ata që ka ke arrit edhe me rrugtimin tënë. Ndërko, një tjetër sen, me qenë se jemi te kjo pjesa pak ma emocionale që ka ndodhë, që e përmend edhe në fillim të emisionit, është edhe ndarja jote prej muzikës që te që nuk ka qenë, nështë ta e planifikume, po ka ardhë. Ka pas shumë, jo spekulime, po me qenë se je një nga njerëzit më të përfolur, jo vetëm në botën shqiptare, po edhe këta të Evropës, njëherë për gjithë mund ta vetëm ta sqarojmë, pse ka ndodhë krejt kjo, sepse shumë ndarja, edhe a ka ndodhë ndarja vërtit, sepse disa me ndojnë që është vetëm një loj truku, një loj marketingu, i cili po shfrytëzohet prej të dyve. Jo, nësë, ndohë që na nuk e kena të dytë interesin me bo marketing për shkak qikës, se nuk është për me bo e gare, se tash qika kur të rritet edhe i lezon gazetat, të thot, mam, tash pse i një kondome, a knena i na bashk, nuk javlen për me bo për marketing edhe është ma e modja është që na nuk kena nevoj as mozi, as unë s'kena nevoj për marketing, tash që du të me bo dorje, për me në shiku njerës ose për më konë përfolur, ka pos sen e tjera që jënë konë përfolur, që s'ka pos bëjme me mu në muzin. Pse ka ndohë dhe pashtë sa këtë smoj me të tregu, po nuk e di me të din. Është shumë fështirë me të tregu pse, se për mu nuk është, nuk ka qenë kur gjo arsye për më ndohë. Për mu është, du të me ndodhë shumë për më ndodhë dy njerës bashkë. Ta shtena nuk ka ndodhë atë shumë që kena posë arsye më ndodhë, po ka qenë ma shumë problemi që jena kena qenë të dytë shumë stresumë. Ta shte shumë mitë se njerës dhe mënojnë është nice me punu me njëtën punë, më konë ajre perë, unë ajre pire, jena në studiot njëtë 365 kena qenë non-stop bashkë. Normal që edhe ka ca fytë është, po apet drejt me të regu që nuk kena ka ca fytë shumë, kena qenë gjithmonë 80% lidhës e kena që shumë mirë bashkë, është një njëri që respektoj shumë, edhe që kome respektu gjithmonë, se është babaj që kësem, qika jam e duke të si mozi, unë e qikën të jam e du mas shumë t'i botë, kështë që edhe këtë njëri e du mas shumë t'i botë, edhe ato së mundet kërkush më botë me ma jekë, dhuratën madë madën e kompitina. Jena të mënu pak me shliru kryen, pak mu qecu, unë jam e qecu me mentalisht jam shumë mirë, psikisht edhe fizisht, edhe aje ma mërmenja që është qecu pak. Këto fjallë, falemderit për përgjigjen tonë, shumë sinqert, Loredana, sepse këto fjallë në këtë gjatë mdoja me arë prej një artisti, sidomos një ftyrë publike, që një farë forme jep shembull për krejt tjertë, jo vetëm atat të cilët janë në ftyra publike, po për krejt qiftet që kalojnë nështë afazat të ndryshme edhe për balën respekti ndërsjelt, dashnia që akoma vazhdan, sepse pikrisht në përgjigjen tonë dhe ashtra më lidhë me një postim tonë që ke thonë që edhe kure ke lajmru, nështë ta spethemi një vort ndarje, ose pa e ke thonë si një pa uzë. Do me thonë, në krejtë postimin tënë, e ke lënë të hapur një mundësi e cila prap mundet me qenë, me përfundu me një rikëthem. Edhe tashe spjegove me ta, po si qëndrojnë tashe raportet me muzikën mas krejtë kësaj që ka ndodhë me si uve dheve? Mirina, me folë skiqare, pa folë se e kena një qikë bashkë, po adhe ma mërmene që nëse nuk ishë egzistu qika që kishë mi folë prapë bashkë, se tregova prapë që nuk ka ndodhë ishka që mos me folë në në mes veti, ajo më respektojnë, unë e respektoj që është për mu mas shumë ti më rëndësi, momentalisht nuk e kom menimin të ashtë
çka ka ndodhur me neve, se çka do të më bëna dy për më bëu prap bash. Çikën e kam para meje, nuk kam kohë shumë. Jam të mundu njerë me kry punën teme, më kujdes për qikën teme, të në mandej, do shta që të somi. A e ke pas shtirë me marë krejt të vendime, sidomos në këtë vitin 2009 ku e ke hupe dhe antarin e familjes, ma dashurin, babin, mandej edhe nana që e përmende, ka pas probleme shëndetësore, edhe gjitha këto. Për nanën tjetër, përveç saj, ke je fokusu dhe si duket kejtë energjinë, e ke koncentru në punë, në prodhimtari të këngëve, të rritjes profesionale të emrit Loredana. A ka qenë këtë vështirë më i marë këto vendimet që kanë ardhë? 24 vjetë i kam, për 24 vjetë, 23 vjetë kanë hecë shumë mirë, edhe që kjo vetë është i vetëmi që më ka hecë kur njëtë më ka ndodhë që si sene, do më tonë... Personalisht, po? Shpejt, prej mami shëndetësor, katastrof, babi, smut, knena ju për full për rase tjera, darja muzikit, babi, ka vdek, për mu, realisht, nëse më kishe tonë ti mu, ljarë, kanë me ndodhë që do sene, që atëherë nështë e kisha mi të vetë, më kisha tonë jo, nuk tu me përjetu, nuk moj, se nuk kom me mujtë me përbalu. Amo, unë besoj në Zotë, edhe e di që edhe fuqia ka qenë paka shumë prej Zotë që e kumë pasë. E kumë kalu sanët shumë ma mirë se sa e kisha para me duone. Nëse ma kisha bo pyjtje një vjetë ma përpora, kisha tonë okej, never, nuk moj. E dyqush e pa imaginush me kejto, dikush me ta parashiku për shemë në tarë, në këtë formë, ka që shkish me qenë e pa parashikushme. Ndërko, ka antë dhe suksesit nuk jenë nalë. Të shumë ta. Kanga e fundi që ka dojnë është për ty. Ate shqepin këtë formë i vjena, po? Për ty, po. Për ty. Veç me ty. A veç me ty, kështu, për thehet. Për kërën është e bo me kjo kanga edhe a jënë tekste tua në fakt të a reflektoj njëtën tonë dhe të përdiqme realitetin tëndë? Jo. Tona është e kunder ta nuk shka do që ka rase që me emocione këmë shkru, që ka pos rase që okej, jëmë të përjetu edhe jëndë sene që ashtu, po unë mënuna sa ma shumë larkë privatsis me ikë që nuk kom tash nevoj bash sakt me tregu që shkem të hekë, se muzika mirë nuk ka nevoj tash për një tekst të hekë. Në fakt që të kongë që e këmë bërë që tash nuk e këmë bërë për kërkanecë. Hiqë, asë me njime nuk e këmë posë bilet të dikosh, kër e këmë shkru këtë kongë, veç këmë i, okej, të qëmartime, po dojna me hi, love story, that's it. Kër gjatë jetër. Kjo është interesant, se tash, kush do që po lansën videoklipe ose kongë, po lidhen. Dhe për ndinake, konga u aludu që është bëpër ty muziku, publikesë në ndrimin e notës, dy muaj më herët e ka thonë që nuk është kong e dedikume, mirë po ndërkohë me një herë mas emisionit ka arë një postim një instastore e jojtja me kongën dhe lë pëndinake. A të qenë konga? Po, normal. Edhe e ngujnë në qpe, qikën. Dhe më thonë të më qikës edhe pse i ka shti dhe të femna dhe si më konë dhe kartë me qatë u femna se... Pse? Se nuk më ka pëlqy, une e menoj pak ma ndryshe që s'kom s'kom qef mi po bashkë është të desh, se nuk mozi s'ko nevoj për femna desh në spote, mozi është muzikant shumë i fort, edhe shumë i talentum, që edhe vëgjë vetë me do në videoklip, a i konga i dhejës. Që talent e ko mozi, edhe që e respektoj për muzikin, mas shumë t'i në Shqiptari, s'ko djallë që e respektoj ma shumë, dhe që t'muj me thonë që e bën muzikin, vetëm pak që e bën mozi. Postimin që e këm po mas kongës, ka qenë se e këm po isha në makinë, me njërin të jam, më sa, që e këngu kongës, dhe është po, dhe është se pas në ditë që jam ka simpatike, se mozi kërë që më ka thonë ljarë, shumë simpatike je. Jo, e disha që pak e ka posë edhe për mu, amo konga është shumë e mirë, unë jam fanë se e mozit, ato edhe, nëse më përqenë konga e postoj, a jam bashkë, asë jam bashkë, unë jam njëri, dhe pasha zote nuk e kom i natin, që atë do që është mes njëve,
e ndoj biznisin me privatësinë. Mm-hmm. Edhe na e kena një biznes, e kena pos për bashkë. Unë gëzuna për mozin, në situatën edhe që ta shena, gëzuna me zemër me po situatë mirë. Sidomos në muzikë, se e meriton. Unë gjithmonë, edhe mozi e di që i këmë tonë, unë nuk e di aja din ti vlirën vetës, veç unë jam shumë ekstrem fonëse e jutja. Do me thonë, muzika jutë më vëlqenë, shka do që ka qitë, e respektoj, është një rjehem, and that's it. Në anën tjetër, sukseset tua po vazhdojnë, lajmet prej faqeve rozë, gossip, po dalin që randej, je bo në Zvicër, personi ma i kërku në Google, je bo gjithë të ndej emër Loredana, ku do që të silë, që do portali që hapë. Stilët, a është kë që e ke pasë dhe e ke zhvillu, apo tash me ardhjen tonë dhe në skenën e muzikës, të kanë arë stilistët edhe të kanë transformu. Sepse ajo për çka është quhet Loredana, s'po thonë vetëm Kosovë, po edhe në tregun evropian, është pikisht stili edhe vesha që është tash një farforme, është një trend, new wave, gjithandej në botë. Stilin e boj vetë, gjithmonë. Shumicën e kohës e boj vetë, në videoklipe i kom e stylisat, është normal, po unë jam fqoj fotot që që kom barëvenimin, që ka du me vesh, që është mundësia, a jo mi dërgëm fotot, unë i thom që ta mërë me veti, që ta mu se mërë me veti, dhe me thonë, stylisat e shkon bas stilit tem, që që du, anë. Ti, unë për ti isha më katastrofë. Më zëmë vetë, kur që ajeqë. Jo, arëgjimet pare se jam ishë në tisha tonë. Okay. Edhe te primë është më, ka orë te primë. Nuk e di që me bëve, ishë shumë vjetë. Po, është shumë katastrofalë. Ajo që ka ke paralajmëru, jenë 17 koncerte këtë vetë. Apo? Se di. 17, dikur 17, minimumi 17, varë tani, a ke mundësi me ishtu ajo? Po. Turneo i Loredanës King Lori, që tu e kemi edhe albumin tënë, që ka njësë me një ambicin në shtaket matë vogër, po që ka fillu me urritë dhe me urritë dhe me urritë. Kjo e të regon pikresht fuqin që ka Loredana në tregun Gjermanofalës, themi, në këtë formë. A e ke pritë ke i tasën, kur po flasim, duna me javë një informatë që mbi në ofër 90% bileta vjen shitë, të koncerteve të cilat, të salave të koncerteve të cilat i mbushin diku 14-15.000 persona. Po. Që vinë e në katës vetëm për Loredanën. E këtë kjo ka njësë diku me 500-1000 veta, ti e ke paramendu. Po, 1000 veta, po. E këna 500-1000, e di që e këna njësë me shumë të vogër, se këna pritë, normalisht se ke pritë. Ma modja është 14.000 veta i zen në Köln, ndohet në Gjermani, që janë shqitë, gotin 100%, komplet janë shqitë të rrisë sot 85.000 bileta. Wow. Na i kena prit njën 20.000 bileta, 30.000 maksimal. Tura fillon në Mars, do më thonë njëna 80.000 bileta i kena shqita 3 mujë për para. Po, edhe kur po flet për tunen që kam e fillu në mars edhe biletat të cilat janë shqit, kjo i bjen që në këto vitet e fundit, nuk po flasim për artiste femër, po në përgjithsi artistet nuk kanë arrit me e bo ta në tregën Gjerman, ose në vendet, në qytetet cilat kime pas tuneon. Ashtë kjo e vërtet? Me tunen, qëtash e nezin ato të rekordin, se nuk ka... Do me thonë, si cili artist ja ka njësë, me 1.000, 2.000, ose maksimal 3.000, ka mosh 3.000 veta për qytet. Plus, nëse e kanë arrit pak ma shumë të rrim 5.000 veta, kanë qenë 2 persona. Tonë, njëm veç vetë, edhi komplet që kom e qenë veç vetë. Rekordin e kena thy, me tiketa që one jëm të bo muzikë që një vjetë. Jo ma shumë, një vjetë e gjysë. Në fakt, albumin e unë qitë që 4 muaj, 5 muaj, nuk s'po di isha me thonë dhe nuk e këmë prit. Krejtë kjo. Alo, nuk po mojmë, për që ata po të foli pak, ma nuk jom të mujtë me realizu që është alo, bashkë e vërtet, që 80.000 bileta jënë shqitë për marë, të me thonë, 80.000 njerës jënë të interesumë në Gjermoni, në Zvicër, si të mos në Gjermoni edhe në Austri, me të po.
Kër po flasim për këta 80.000 njerëz, kjo do tjetë një mega produksion, një super skenë gigante, e cilat do të utoj, do me thonë, kër fillon turneu, ti keme qenë gjatë gjithë kohës në turneu në Levizje, do me thonë, nuk ka ditë, nështëta një ditë ofë, po s'ka më u këthy në Zvicër, nështëta pe. Hanën e keme veti, po përveç asaj, ajo që ka e kuptova edhe prej menajmentit, edhe prej teje para prakeshtër, që është një staf enorm, një me qindra personat të cilat merën me ta. Dhe kjo vjen si iniciativë dhe si fuqie jotja e Loredanës, që të një mrapa, a fështirë, a je pak control freak të për mi pa senet në kontrolë dhe mi di që kjo qështu një që të sen më u bo, për mi qu senet për para, se gjithë të sen, gjithë kjo që ka pëndohë, gjithë kjo sukses që pëndohë me ty, është pak edhe problem, vetë më nalë me pas kohë edhe me thonë, me këshu vetën parqyre, me thonë, hej, para dy vjetë edhe sot është këtë tjetër. E kom fatin që managjerin e kom shumë të mirë. Do me thonë, rolë, ndodhin, senet që sëmë pëlqenë, jom ekstremisht jom e knaq me to. Jom kanë control freak që i kom kontrolu senet, po prej që jom e to nuk e kom problem. Do me thonë, flejme si më shelë edhe di që kam e qenë perfekt njësër. Staffi është shumë i mirë, grupin që jena krejtë përbashkina shumë të mirë. E qojna shumë mirë, nuk kena probleme, krejtë senet janë që ashtë që shiduane, sa të mi apim buk më ahoj, edhe ma bim Coca-Cola në është, dhe që okej, edhe të cigare. A e ke bolla e napin e koncertet? Po. Sa orë dhe kime gjatë koncertet? 70 minuta jam veç onë në bin, të në kje edhe support, e kom një shik me beti. Po, që është i warm-up? Po, edhe... Do sene tjera që në pak ma sikrite. Të cilat kanë në shpullon. Që më në shpullon, mi po. Cilin nga qytetet në të cilat ki me performu, qush para prakisht të emocionon edhe tjep një ndjenjë që e ki me rëndësi që aty me kalu mas mire gjatë turneot? Që të ku jena, në Berlin. Në Berlin. Po, se në Berlin e kom supportin matë modin, do më thonë, në Gjermoni, edhe në Zvicër, edhe në Austri, normalisht në Zvicër është edhe një emocion tjetër, se unë e Zvicërë si janë, dhe më dhe më fakt jetoj në Zvicër, a më në Berlin e këmë po supportin qatë qëtë madhë që më përmu është më rëndësi si do mas, këto me kalu mirë, e biletat edhe në Berlin jënë të jetë shumë mirë. Kanë shku krejtë. E përmene edhe Zvicër, ndërkohë që tash hiqë ma lërë se para disa mujve, jesh palë edhe Best Swiss Act në MTV Music Awards, Ema. Qërë ka qenë kjo ndjesi, se më duke ti e shqiptarja e pare që e merë këtë që me... Nuk, unë së prikë në shumë e qmime. Jo, s'ke pas emocione e që aty me thonë a... Jo, jo shumë, që përshama këna posë intervjistë të petë kohë që më ka vitë që shije, që shponijesh, e veqa më këtuj, okej, që mirë jam, tani, që shka në regullë, nuk është që tash pëse ku me jetës përmi të petë kohë që ka me mbetë menë të njëtën, nuk e di, nuk jam vetë, nuk jam të për shumë i emocionum, unë e ma shumë i kom emocionet bashkë që njëra mirë dhe pësa më zotë, qka të ndodhë është në për koncerte. Bashkë të më në koncerte s'kun pas, do me thonë në diskoteka nuk i marë si koncerte, është absurde se e në këtë njerës pjaft, pinë cigare dhe një anë i qanë, se është së të mujtë me menu ma, qatë shumë që ka pi. Në turë është ndryshe, në turë janë të më në saktë. Vinë për ty? Po, që ta din kongën për parën, të një të fundit, album që ti kënoj kongë. Nuk e këmë përjetu alo, do me tonë, hene s'ka më marrë eksperienza, ta më në turën tonë, që atër mëjna me vola, pa që ku kallu, se që ta është njerë. Nuk e di. Fështirë keme thy avullin për intervjistën e parë, edhe pasaj po besoj që s'kome qenë kaqë vështirë edhe me arritë deri të intervjista. Në fakt, kërë përmende diskotekat, vitin e kallum, keni qenë, ndoshta, artistet më të kërkuar edhe për koncertë të temi në Kosovë. Si vjetë, a kemi me pavë Loredanën me tur 2020 King Glory edhe në Kosovë edhe në Shqipëri? A ka gjasa me u shfaqë? A ka me qenë një pauzë? Ka me qenë një pauzë e turën e kom marës. Vera? Ko me punu pra për album, do më tonë të kretë verën, ko me punu për album që duna me
Në është ame qenë 7 orë, ngosht, nuk e din alo. Po definitivisht jo, se... Jo në Kosovë? Jo. Jo, në Vires, jo në për festivale. Po. Në Zvicër, në Austri, në Kroaci, në Zagreb, në Bëgët, më kanë të irë. Okej. Në Kosovë, jo. Njerë jo, se këmë qenë tash, si vjerë këna qenë me Mozin bashkë edhe me Getin. Po, mo. Së tash, së kom qenë vetëm ju baba jatë, morë tash të gjdo Vires, morë me bo koncerte. Edhe bas shmimi që i kena na është merë i zotit për ata tje. Kështu që ata ma mirë të më të mishti depresion. Mirë, po pësë i që ka njerës edhe që janë nga shumë edhe me pas. E përmendë që gjatë viti 2020 viti kemi me pas edhe një album tjetër. Me njëherë të Loredanës, ke fillu punën gjatë për albumin e ri? Po. E kena njësë, edhe pëse menagjerim të kjo lartë, bëllë më tash pauza. Amo, kërpër, qatë shumë emocione, situata e sene këmë posë që ma kry që ka që më ka bërë, dhe që janë vëqë në studi për në më shko. Ta shina të punu edhe, më duke të 6-7 kongë i nga kry. Që, të albumet? Po, a, për albumin, e ka ljumë, për që të albumin më kanë vytë 2 vjetë. 2 vjetë? Pse të kanë vytë 2 vjetë? Jo, po, ju më konë qatë shmirë me ndjenja, nuk më posë probleme, nuk më posë gojle, isha 7 zonë, dhe më tonë ju më qilit, edhe s'kisha motivim me punu. E përmenë si, po, edhe, mirë po edhe gjatë 7 anë ishë ke punu po. Edhe ke kriju. Sa është fisë, nëse e marim pozitën e femës edhe pozitën e grusë, gjithmonë shtatzania i penalizanë. Janë në karierë, mundet mi ahup karierën, largohen prej punën në përvendet të ndryshme të punës, pak para shtatzanë, ku të marim vesh që në shtatzanë, për shkak që mos me pagu ma ndi pushimin e Leonisë. Sa të ka penalizu, jo të ka penalizu, se s'ka penalizu, po sa ka pas panik në menajment për ty, kër e kanë kuptu që okej, dheze me kanë, edhe ti mjetë të shtatë zonë, ku karriera jote? Po, e kumë pas me mozën, e këna pas shumë problem, se di që e pa ta morë veshë me mozë, jo, mozit, pesiri unë e babën, për tregoj që e shtatë zonë, të gëzu, mozit, po, për di që jam shtatë zonë, po problemi është që shmetë smje ku manajerit. Po. Edhe, e këna morë ploni ka qenë që këna të noke nuk i kalzojnë anë njëreqë, të risa të shemë borgin, ama s'ka funksionu se e disha që du të mi planifiku senet ma përpora, se qysh mi abone se në qo se më shedi kush. Në fillime këmojnë më sheft, më duke dy oftri, ma shumë s'ke abojt. Tash edhe për ndjenjave se qaq seni mirë për njeve ka qenë, që mo dojsh mi të regu familjes, në fakt se jash kërkush se ka dit, po familjes që më shtatë zonë edhe shokve tonë, shoqënjesun, që është menajmenti jonë. Jo në gëzu, normalisht jo në gëzu. Po pak me pikpytje, a? Po, pak me pikpytje. Do me thonë, kena pos, ploni ka qenë që më vështirë, s'kudër me dollë, s'kudër në më vështirë shto, më s'ka po me diktu. Këm pos koncertet që s'kum pos qare pa dollë në binë, edhe pse më konë mujë në shtatë. Aaa. Po, po. Që më... Tash, së më shumë i të regua sa tyve që jam shtatë zonë se pitutës që edhe ata folin. Kështë që këmë shku, më veç më qështë një të shumë, ka, sa ku ka të trosh, pas ka për pare, dhe të me veti, oj, si të e di që ka të më gjithë, si jam mireq, me va do një fjallë koj më njerë, më këqyrë ke mozi shka i të më qyrë, a gjinoj, kur gjo, pa shtatë sotë, shtatë të një, më konë katastrofalë. Me një orë, jo, këmë qenë shumë mirë, mozi ka qenë, mozi e këmë posë 24 ore në komë, ka qenë edhe me mu shumë mirë në shtatë të një. Po emocionalisht ka sigur ke i qefë një tojnë. Ja. Se këmë një të vitën, në moment ko isha të në kesh edhe në nërvoz. Kur arë ke nërvoz me qenë, më mozi, i qështu e këtë. I më nësa që i pasë po vitën. Jo. Këna galu shumë mirë. Pa qka nuk mundet me jetu lëre, Dana? Pa qka? Pa qikën. Pa qikën. Personajë me cilin kështë e bo duet? Nuk kam në e fara ndrë me bojnë duhet me dikon. Darë ka ma what the fuck që e ke për jetu në jelë që e konë? Së këm posë në zjerë, që darë ka të mire e këm posë.
Jo, kom pas rase që ju mull me biznesmina që nuk kena përshtat kërqysh, edhe me mosin bile ka, kena pas rase shumë që kena këshirë në mëziti, të tonë, ok, fail, nuk kena na për që të mull, se në tra këshirë shtrem, na në trenirë ka ata në kravota, na këshirë në qështë, o në muzikë rritë të poshtë, më së falë kërqa, të na mosin më me në gjërmanisht, ti, me bo me full ti, më o kryje, s'ka kontrat, s'ka pare, s'ka kërqa. Ta më nëse janë slanderski, amo. Ka qenë shumë interesant se edhe i përqe, se ma shumë ka dojnë gjithmonë simpatik. Se jo tash që kanë thonë, o, zot, dy lidhe si pas ka me gjemanesh, po kanë kesh gjithmonë, e kështu se dhe simpatia, ta në në ka dhamë kontrolë. Tash kome dojnë edhe një kanë, që ako më përshinë albumin e ria, jo? Jo, kame dojnë edhe kjo si surprizë me një kanë, edhe paus, të në albume. Turneo? Po, turneo. A ka një moment kër Redana ka thonë që okej, po du me marë frym edhe veç me reflektu me marë 100% me vetën. Se pavarësisht që gjithë njerës t'i pëjki për rreth, ti gjithmonë e kishe ndjesin e kujdesit për tjerë. Me i rahatu tjerë njëherë, një farë forme, edhe ata me t'u bashku ty. Po, a ka arë momenti që, ose a ka marë momenti që Loredana me thonë që tash është koha dhe që emja për një periud caktume? Më lodhë, është normal, se këmë posë shumë stres, alo këmë stres dhe me thonë të rinë fund që shumë dhoti vetë që po arroj, jam tur, të rinë fund morsit nuk kam pushim, që tash më duke t'i kam një 3-4 dhe pushim për kishlindje, janar jam full buket, jam në lej, këna më shku për Amerikë, në shkurt i kam sprovat e tures, në mars është tura, në prill prap në album, qërshorje në festivalet, 20-25 festivalet që këna më lujt, po shem nuk ka, amo edhe nuk e kam gojlen e vetes, po ma shumë gojlen e qike, se po më nuna sam, që kur ta di që jam 3-4 dit, për mi 3-4 dit dikone marë qike me veti. Sa ta kam qike me veti, jam gjenë e më tonë vitin, nuk jam bljo, se kum qilit, kur jam konë 7 zonë, në në mu jam konë gati pauzë, nuk e kum posë, nuk kum punu shumë, tash të është ka ndru situata, edhe tash me mozin për që nuk jena bashkë, është situata për të më ndryshë, se e di që jam vetë me qikë, unë unë jam për cukri të shirat, haloma shumë se e di që mërzitet për babën e soj, se është në shumë normale, amo jam t'i gra punës. Edhe veç vazhdo, për fund, qka i të shiron vetës në 2020-ën? Shëndet. Vetëm shëndet? Vetëm shëndet. Loredana, faleminderit shumë për këtë intervist, kisha nderin edhe knatësin, edhe me një personalisht. Intervistë e më të e bove që të këmë po me mozë intervist, për që ata që të këmë zgërësi, që me po atash që edhe një të po intervist që më jo. A i gore, mune është nuk ki nevoj me prej, mune është me... Jo, nuk ta këmë me në shumë, atërë që këmë me në shumë. Jo, jo, a më seriosisht e mozit ka respektu shumë, edhe mozit më ka donë shumë fjallë të mira për ty. Te që kjo kom, nëse shkoj në intervjis, kom që e me shku të kjo, të ashtë edhe në mënun a me ngua ta, që e pëllem, me den. Ja, a më shumë, falim dhere shumë, jështë e knasirë njërë. Ndjene.